Gjojmë një republikan. Crawford, është një qëndrim që mund bëhet realitet, apo është thjesht një kërcënim? Si që ka shpjeguar analistët që nuk, edhe po të ketë seriozisht, ka disa kufiret që ka vënë kongresin, që ai vetë edhe mund të ketë qef të dalë nga NATO, nuk mund të bëhet pa lejen e kongresit. Kështu që unë besoj që edhe kemi parë kur ishte presidenti Trump në shpinë e bardhë, ishte shumë vështirë për departamentin e shtetit të shpjegojë gjithmonë deklaratat e tij, sepse normalisht një ambasador kur ka një problem ai thotë që kanë shqetësim, kur ka shqetësim thotë që kemi vëmendje për tek këtë. Gjithmonë e ul tensionin. Kurse Trump e bën të kundërt. Dhe kur ai ka një problem ai thotë që do të ju bombardojë. Edhe është shumë vështirë ndoshta për departamentin e shtetit edhe për ambasadorin të shpjegojë gjithë aliatët tonë çfarë do të thonë Trumpit. Por ai në këtë rast është duke folur para, le të themi, kushërit të mirë. Kushërit të mirë në Texas nuk mendojnë fare për NATO, nuk mendojnë shumë për Rusia. Janë në DNA që ka problemet, por ata mendojnë për kufirin me Meksikën, mendojnë për inflacionin. Edhe nëse... Po pse, nuk e dinte Trump? Kur i bëri këtë deklaratë, atë nuk i ka bërë për atë. Besoj që ai kishte fjallën për Gjermani, kur ishte duke folur për një ekom të madhe, që nuk po pagon 2%. Nëse shkonte një person që është në St. Louis, ose Los Angeles, ose New York, dhe thot që Gjermanët që kanë para, nuk pagojnë, a do shkoni ju, do vdesni për ata? Një Amerikan në parprakisht do thot jo, nuk do shkojnë, sepse nuk... kanë, dhe më thënë, mbushur premtimet të tyre. Nuk është, dhe më thënë, seriozisht që do dalim nga NATO, por është diçka brenda fushatën që besoj që ata Amerikanët që dëgjojnë që ka thënë Trumpin, është ndryshe nga ata si ne që jemi në Evropë që dëgjojnë Trumpin. Tare, si është pritur në Amerikë?